Po, kur i këthëm studio, si që thash, kemi një kandidat tjetër. Jemi në kohë e fushate. Duhet të mësojemi ka një intensitet ndoshta dhe pak të lodhshëm për publikun, por gjithsesi votohet për të ardhmen tonë. Bindja demokratike. Unë kam një personazh, një kandidat për deputet në qarkun e Thjerit. Mirëmbrëma dhe mirëseu. Mirëmbrëma, përshëndetje Shef Petref, shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit që pranuat. Urime për emisionin në radhë parë. Dhe uroj nëse ke karrierë politike mos bësh mendim as i partitë më dhave zgjen për studio. Fjala jote me zotit. Kam shumë kandidat. Kam frikë se jo harroj ndonjë gjë kur ju prezantoj. Ajo kamera ty publiku duhet ta kuptoj se vërtet e kandidati Bindjes Demokratike. Vërtet konkuron në qarkun e Thjerit. Pa i do pak nga CV-a juaj. Ne zakonisht i para pregatisim, po tani u bët shumë. Pa tjetër. Atëherë unë quhem Shef Gjeta Hasan Bashaj, kam kryer studimet, në fakt 8 vjeçare kam kryer në Ballsh, tek shkolla 5 vjeçare, 5 shkurti, Gjerasin t'i përshëndes të gjithë. Dhe më pas kam shkuar në Durrës për të studiuar për gjimnazin në Kolegjin Turk, nga ku u shkëputa për 12 vjetësh dhe kam qenë në Turqi për të kryer studimet e larta për economics. Aty kam edhe punuar. Më pas kemi pasur disa projekte për rehabilitimin në Turqi, në Amerikë, në Danimark. Dhe detyrimisht për i punës edhe unë kam qenë në këto vende. Por tani erdhi koha që të njëjtin kontribut qoftë për të ndihmuar edhe komunitetin në shkallën mikro, të themi, ta kemi edhe në vendin tonë. Faktikisht ishte një lëvizje dhe si karrierë dhe si formim admirueshëm. Ndoshta edhe psikologjia jonë si shqiptar ku mbaron një megjithëse kolegji turk kanë nxjerr pruri shumë të mira realisht, paqë më tepër mbaruar në Turqi, i shikon si formim të mirë dhe janë. Por se si më gërrit pak veshin që vajtëm nga vajtëm dhe erdhëm të ndihmojmë Shqipërinë. Ora nuk e themi do të trosh fare, politika është karrierë dhe unë do të provoj shansin tim në një karrierë politike. Po, e drejtë, është edhe kjo. Në ekonominë e tregut çdo njeri lufton për vete, ku lufton në ndershmëri, secili për vete ndërtoi ndër shoqërinë të fortë. Pse mos fusin këtë mentalitet? Se mos ju që vini nga jashtë. Po, gjithmonë puna në grup është ajo që të çon përpara dhe ne të vetëm nuk është se mund të bëjmë diçka, nuk është se mund të sillim një ndryshim. Kemi idet, mund të kemi një vizion të caktuar. Po një nga arsyet kuptohet, është edhe pjesa e karrierës personale. Por duke qenë jashtë shef edhe disa gjëra që dashje pa dashje nuk të pëlqejnë për vendin tënd dhe ti thua mund ta ndryshosh, por ta bëjmë, nga jashtë të duket pak e vështirë. Dhe nga ana tjetër është edhe pak hipokrite që të pretendosh se po e ndryshon vendin nga jashtë duke qëndruar i ulur rehat atje ku je vetë pa e prekur problemin. Po qartë, një njeri që formohet, se në fakt ka investimin e tij personal, po dhe shoqëria nëpërmjet taksave të shkollimit, të vjeçares, se gjithë tjetë ka investuar për një të ri. Po. Nëse nxjerrim kostot, po në vendet tjera europiane të japun sa kushton deri në 18 vjeç. Po, është e vërtetë, është shumë e lartë në fakt dhe këtë duhet fillojmë të vlerësojmë ne që këtë nuk ka arritur moshën e punës, duhet që personi do të kur do të thoj kryeministin Barsaletën e radhës nëpër media, ose kalon kështu ai. Duke edhe një batut kështu. Po çka ka një lëvizje e lirë vend aty. Nuk i thon popullit drejt për së drejti, se sa miliona euro janë paguar për të gjithë ata mjek, infermier apo të tjerë që dalin dhe shërbejnë në vendet europiane. Janë shifra vërtet larta dhe janë blesh shifra marramëndse që populli shqiptar investon. Po do t'ja bëjmë gjyqje. Këtu kemi ardhur të bindim njerëzit, të bindim votuesit për bindjen demokratike. Tani nuk e karrierë politike. Apo nuk jo. Ke se ke ndonjë CV politike. Jo, unë thjesht kam punuar me projekte sociale dhe teknike më po, shumë. Qartë. Është formimi jot. Shumë isa tyre për jashtë vendit, por tani po mundohem bindja të sjellim dhe demokratike. Si të bindi ty një në rrotë parë? Vjen me një program të ri, por... program gjithash, politik, jo ekonomik, se nuk pretendon për shtetë. Ideja është edhe që flasim për një demokraci. Dhe Shqipëria këtu mbas 30 vjetësh akoma flet për tranzicion demokratik. Ndërkohë që 30 vjetë është një kohë tepër mjaftueshme për të kaluar. Edhe 30 vjet tjera këtu jemi, mos e them apo ju. Edhe para folsi tha po të njëjtën gjë, duke qenë se ishte vet nga strukturat e Partisë Demokratike, tha është e vështirë të çash, sepse ka një klientelizëm që nuk ecën me meritokraci,
ose me personin e duhur, ose me personin ku të dim që mund të vi me... Je futur politikës, rrugën të asfaltuar, zë të kesh në asimet? Jo, rrugën të asfaltuar nuk e kemi pasur as... Sfida është jeta. As jashtë, sepse nuk, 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 nuk nga ka shtruar një me flori por... atje ku ishim për të studiuar. Jo, s'na ka tha njëri, a gjuna këta, tu japim do një lekse në studentë. Je futur në një parti që nga të rejat është më të vjetër, se ka 2 vjetë. Po. Linja demokratike. Pra, është një parti që, po përsëri që e re, pra ka apsira për t'i apur dhënd të rinjve, për të konkuruar dhe për të bërë një karierë politike. Si ideologi, me i se janë shkrirë, a i meri vesh tra anane politikës shqiptare, futi dhe i mbaj u lirë dhe anë të djatës për të majnë dhe të majnë për djatë. Ja, është pak e vështirë, sepse bër... ne kemi jetësu me ideologi të kundër ta e majta me djatën, po... Jam bërë targa makina, shkam thënë. Futi targën kjo që vetë makine djatë, a që vetë makine majnë, se brenda makinë nga tronë aftë me benzinu. Por dhe klasi... vetë partit tradicionale e vendosën të programin me djenë pjallën, që s'do e ledzo njëri. A ke prirje nga e djatëta? Për shkak të një preardhi, apo si ekonomiste shikon si zgjidhja më e mirë ekonomike politikat e djathta. A mund të flasësh pak? Ke prekë dy gjëra aty, sepse janë të dyja të vërteta në fakt. Po jo të gjithë kandidatët janë ekonomistë, por ne unë stilatikisht. Imat është, ka qenë kryetari i Partisë Demokratike për zonën e Mallakastrës. A, ke një investim familjar për partin, se di? Po, por nuk ishte diçka që për atë kohë isha dhe shumë i vogël, nuk është se kisha përfshirje me politikën, sepse isha në studimet e mia në gjimnaz. Dhe është një familje përsekutuar, kuptohet, dhe prandaj kemi pasur gjithmonë këtë tendencën e djathtë, le të themi. E shikoj se nuk je domos sklavi asaj preardhjes se këtë ande. Si jo, absolutisht, sepse nuk civilizim. Jam unë që e kam vuajtur atë pjesën e përsekutimit. Po duhet ta shfrytëzoj këtë edhe si ekonomist. Po, se ekonomia shfrytëzon e shpjegon shumë i politikën. Po. A ke besoj se një rrymat e keynesianizmit neoklasikëve. Se ke përmësim. Po. A duhet të shohim ne që s'duhet ta caktojmë të majtën i majtë është që ka pat baban partizan dhe i djatë është që ka pat me balin. Pra, a du të shojmë ne të majtën e djatën si ofert ekonomike dhe politike? Nuk e di nëse ma kuptom. Kjo kërkon edhe një edukim të mëtejshëm edhe të elektorat. Po ne, ju, ne gazetarët, ju politikanët, pa mirë popli. Po, është e vërtet, sepse unë për, do më thëmë, fakti kryesor që në Shqipëri mund të them se e djatha është diçka që duhet bërë më shumë, për do më thëmë punimet... Janë damla fare, po jo, themi si do të djetë tani. Në pjesën e themi një programi ekonomik, sepse ne kemi nevoj për zhvillimin e kapitalit K2, që quhet ndryshe, që është kapitali që prodhon kapitalin që ti ke nevoj për ta përdorë në bujqësi apo diku tjetër, dhe ajo është diçka që ka edhe nevoj për pjesën e një sakrifice. Deri në disa vjetë, që ne e kemi kaluar shumë. Kemi sakrifikuar në rrugë qarë. Kemi sakrifikuar shumë pa e bërë një investim të tjilë. Që të kuptojnë votuesi, që publiku të kthehet në votuesin tëndë. Një politike djatë, tu tre pika, që ja, më falë, si ekonomist, edhe si eksperiencë në biznese, dy tre pika të politikave të djata që garantojnë zhvillimin ekonomik të vendit. Për zhvillimin ekonomik të vendit si do t'i propozoni ju partisë për të gjithë vendin, domethënë ka sepse janë struktura të ndryshme dhe flasim për edhe për fusha të ndryshme. Këndvështrimi personal. Por këndvështrimi personal, ajo që shoh un si mungesë është thithja e fondeve të jashme, sepse ka një mungesë besimi për më shumë është fokusimi i investimeve. Dhe fokusimi i investimeve. Po çfarë ka nevojë ky? Momentalisht investimet e vogla ka nevojë për investim ose nga banka, dhe duhet marrë dikush kredi dhe ne nuk e legët, kemi një i lam legët i gjetëm aty se zoti na i ka lënë plot arkën ai Rama me 100% të deficitin borxhin e jashtëm. E supozoj se janë aty. Po se s'kan munguar këto. Një gjë e vogël që çfarë duhet ndërtuar kësaj ekonomie që i jep impaktin e parë të zhvillimit ekonomik. E rëndësishme është të edukohet edhe prodhuesi për pjesën e tregut, sepse ekziston një treg ndërkombëtar dhe ne ecim akoma me idenë që ajo që çfarë po prodhohet këtu veçanërisht për pjesën e bujqësisë. Sepse un jam nga jam nga Mallakastra edhe një problem nuk është po nuk është shitur vaj ulirin, ndërkohë që prodhojmë vajin më të mirë. Çfarë të bëj? Dhe si bëj? Pse nuk ngjan? E ke menduar? Po, sepse do më thënë, të gjitha kompanit
Dhe si që tha dhe vetë, nuk, kjo nuk certifikohet. Pse nuk certifikohet? Nuk është sepse është diçka e vështirë të certifikosh një produkt. Bo? Të certifikosh një produkt thjesht i duhet thjesht domethënë në kontakt me kontinentin. Analizat, i bën analizat, merr ISO dhe vazhdon domethënë për pjesën e eksportit, pastaj merr edhe kompania tjetër. Por ne këtu nuk kemi krijuar një treg, nuk krijojmë akoma domethënë fiera ose panaire të duhura, sepse këto janë shumë të rëndësishme për njohjen e prodhuesit me vlerësin. Qof me vlerësin kombëtar, me vlerësin ndërkombëtar ose pra, edhe me konsumator. Mendon se konsumatori huaj nuk e njeh produktin ton. Nuk është bërë marketing. Edhe nëse e njeh thot kur i vjen fjalët e Shqipëria thot hajt më nuk e di. Dhe ata kur e shohin më vonë është ajo pjesa që po, ja vlen. Është edhe pjesa pasaj kanë edhe frika tregu jon. Sepse më fal, nuk e din. E bëj shumë të sigurt sepse duke i bindur investimin i tyre. Qartë. Ne po flasim për një njerëz që është futurukës politike, që nëse është në pushtet, është ekzekutiv. Çfarë duhet ndihmoj shteti? Çfarë hapash duhet bëj shteti në marketing, në industri, se industria prodhimit vajet njerë këtu ka teknologji shumë përparuar. Ka plot. Ka shumë. Nuk e themi dot. Edhe e ka për private. Edhe prodhuesit e vegjël, unë kam edhe një kushërin tim, fakt që e ka hapur vet. Shumë. Edhe prodhuesit e vegjël kanë, sepse ato pajisje tani janë të gjendshme për këto. Që ka edhe fondet shumë të shtrenjta bile. E dura. Por nuk është vetëm problemi ta prodhosh diçka, sepse ta prodhosh diçka është okay, e nxorë një produkt. Pra, ne prodhimi shqiptar, prodhuesi shqiptar ka problemin e tregut. Gjithmonë është problemi i tregut sepse nuk çfarë roli mund të luajë qeveria këtu? Nuk njihemi aq sa duhet. Roli i qeverisë përveç thithjes së investitorëve ose në këtë rast ne bëjmë më shumë loja për të thirrur arabët sepse kanë fondet. Por ka edhe shumë biznese. Çfarë fonde ka për investim? Bujku punon prodhon vajin, ullirin, teknologjia, ne po flasim për shitje. Çfarë fondesh? Për shitjen ti thjesht duhet të krijosh panajiret e dhura siç e bën Italia që nxjerr vajin extra virgin që është po e njëjta cilësi me vajin ton. Ne kemi mos kemi ministër diaspore, po të kemi siç kemi pa drejtori të tregtisë jashtme. Për të bërë marketing. Po, drejtoria tregtrisë jashtme për atë është, domethënë edhe atë duhet kryen edhe ambasadat e tona që kemi në nuk e di sa interesuar publiku, po në fakt po tregoj sa interesuar vet, duke shfrytzuar eksperiencën. Pra, me çfarë ambicie ka zënë këtë konkurim direkte për kandidat për deputet? E pretendon të rritesh gradualisht politikisht, të japësh dhe të marrësh nga eksperienca politike? Apo më shumë je mallakasiot komforto bëj deputet. Po jemi nga ata që kemi qef që shen. Jo në fakt më shumë për pjesën e ambicies politike jam nisur me pak ambicie personale për disa projekte që unë shihja të domosdoshëm për vendin ton. Për projekte rehabilitimi, për sa i përket edhe projekte për edukimin, është një projekt tjetër që dua të sjell që quhet Kriminon. Edhe kjo bën pjesë për rehabilitimin ose edukimin e personave që janë në burgje, por njëkohësisht edhe të personave që merren me to, po punonjësit e policisë apo gardianët. Dhe ka shumë projekte të tilla që mund të sillen në Shqipëri për të ndihmuar komunitetin, sepse duhet filluar nga diku, do filluar nga një pjesë mikro që, domethënë, edhe pse mendon globalisht, puna do bërë lokalisht gjithmonë. Pra, projekte që stimulojnë edhe punësimin e shtresave të ndryshme, edhe ato që janë harruar. Por edhe, domethënë, zhvillimin e personit, sepse një person. Natyrisht punësimi e zhvillon. Okej. Okay, po puna bëri majmuni njerëz, thon. Po me lehtë zakonshme, thaj, bëhen pra majmunë, pra punësimi është që bën një popull më. Po mirë, si ka kjo që duhet të jesh në fushën e politikës si të bësh projekte, se projektet apo kjo politika aktuale i pengon këto. Ta ndaj pak këtë. Është edhe kjo pjesa që një ngranim i politikës në këto projekte ose një ngranim i personi që është merre pak me politikë tregon që e shohim pak si më serioze si gjë, nuk është më shumë pjesa e publicitetit saj. Dhe mendoj se do ishte edhe për mua, domethënë, një hap për të bërë më shumë, sepse i vetëm ose si individ me ide që kam ose me vizionin që kam, nuk besoj se do arrija po të njëjtat gjëra pa pasur një përfshirje politike. Po, unë një votues shqiptar të majtë, të djathtë, të indiferent. Nuk është se kërkon, është zhgënjur disa 50 vjetë komunizm, me lukë floriri, unë mi lukë a fare.
Po, është zgjënjur edhe nga politika tani. Dhe zakonisht mundohen të zgjedhin të pak në orientohen për një djalë apo vajzë me një shkollë, me informim, po dhe pak i ëmbël në komunikim, po që ti ke këto dyja, rrezik morë vetëm mua. E them shumë sinqerisht. Ti je qetë fare. Pra, një kandidat tjetër, se them emrin për konkurencë, tu e ka dhe një slogan të këndshëm, shumë këndshëm. Ej, kush është si unë, thamë, votoj mua? Si të i thoshe ti? Un kam një ide tjetër, në fakt, sepse duke parë edhe situatën tonë... Të kemi ndarmi i desh. Ne flasim për ndryshim, kur në fakt është thjesht një rotacion. Einstein i ka një shprehje shumë të bukur. Për kufizimi i çmendurisë ose të lajthiturit. Është të përsërisësh një të veprim dhe të presësh rezultate të ndryshme. A, e kam thënë shumë. Dhe por duhet i dish rëndësinë kësaj sepse ne presim një rezultat në të njëjtën rrugë. Sepse është dështimi i dytë. Të shoh të bësh një rotacion nuk do të thotë që është ndryshe vetëm se e bëre mbas 4 vjetësh apo mbas 8 vjetësh. E kam thënë unë rrobën e radhës. Është po i njëjti veprim, është po e njëjta gjë dhe ajo që unë dua t'i ftoj votuesit kësaj radhe është me të vërtetë të shohin se si është gjendja e Shqipërisë, se kujt i kanë besuar deri më sot. Ata kanë mbikry ata, po që se si dhem kurrizi, letrinë të rrotë radhës. Ai që ti unë po nuk duhet ecur gjithmonë me idenë që dari sa të vitë kurrizi im ti jam në rregull mos protestoj sepse ai që shikoi unë tek ti dhe tek shumë të rinj. Votuesit shqiptar dhe për shkak të një historie shumë të shkurtër. Shumë e shkurtër se është 30 vjet në demokraci. Mendojnë kush do vinë në pushtet. Unë vetë, sa e njohën politikën, është shumë e rëndësishme dhe kush është në opozitë. Shumë e rëndësishme se në pushtet. Faleminderit. Sepse pushteti është gardiani i popullit, opozita është avokati. Ne kemi vujtë të të ditë. Edhe në base vjen kej demokratëve. Sepse kemi patur nga më pushtet, nga më arrogantin, edhe një opozitë që se ka përballuar dot. Pra, unë të shoh edhe si deputet për bërë një opozit të politikuar. Nuk e ka përballuar, do ishte qofse do i kishte dalë. Bashkëpunuar bashkëpunoi 24 ora. Se ka përballuar, por shifet një opozit bashkëpunuese sepse që Partia Demokratike domethënë të bojkotoj zgjedhjet, domethënë të lëri të gjithë ata që i kanë dhënë votën. Po qartë, ma bëj pak të analizë ti nuk jeni nga ata i naçorët, s'ke qenë me PD. Okej, si ke parë lëvizjet pak a shumë të historisë kurtës të Partisë Demokratike. Nga çadra, brenda orës, a reformim pa fund, shpata. Skënderbeu të Vjenanës, po në Turku, me në Turqi. Bam, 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 në kryetar, të hyrë atje, 220.000 demokratë s'marin zgjedhje, s'marin asë një përgjësi. Si shikon këto lëvizje të 8 vjetë opozit për dësë? Jo, në etapa. Opinion ime është më shumë për pjesën e fundit që vendosë mos të përzijej në zgjedhjet e pushtetit lokal. Sepse ja ka lënë vet apo ishte llogari e gabuar? Sido që të jetë ka shumë zëra për këtë. Nuk e di, ato janë domethënë ka mund të ketë shumë teori konspirative, por nuk e heq faktin që është e gabuar, sepse populli i tij të ka dhënë votën, të ka dhënë besimin dhe pret një përfaqësim si në pushtetin qendror dhe edhe në pushtetin lokal. Nuk është se ti mund thua kështu, zotri dashur, unë nuk e dua të përgatë. Po, pamërsi se quhet, mund të bësh të duash, po ke barën mbrapa. Por që ta lësh pa përfaqësim. Se edhe një prit mund të lozi ruleta ndaj, po duam fëmijët për të ushqyer. Vjen fjala të përfaqësim. Po, jo, e di pse kisha këtë, ta them shumë sinqeritet, edhe për shkak të komunikimit cik natyrshëm tëndin. Po jo, më nuk se shë thënë të më shikoni ministër, në pushtet, po më shikoni si deputet, më shikoni si oponent. Bëj një opozit të kualifikuar, të përgjegjshme, jo talava, jo ping-pong për Baltje. Unë edhe Baltën tek ty ti tek mua dhe ajtë me revesh kush është pis. Kjo është diçka që unë e shoh të partit e vogla dhe më pëlqen, sepse partit e vogla kanë këtë avantajin që mund të kalojnë, mund të bëjnë rolin e opozitës dhe të kalojnë, okej, mund të kalojnë këtë projekt ligjë së bashku, vetëm nëse ndodhë kjo. Dhe kjo është diçka që mund të kryet vetëm nëse kemi këtë fraksionizim. Domethënë kemi disa parti që nuk qëndron vetëm një, dy dhe këto dy koka bëhen bashkë. Po, edhe për ta, jo, më dhanë diçka dhe ata të subjektit të vetëvendosjes, edhe kanë shumë mirë, ishte me pesha që thanë. Pra,
Për të ngritur një pret ligj, për të kundërshtuar një iniciativë, i duhen 20.000, 30.000 vota, një lëvizje civile, një OJP. Ndërsa, kur kanë një përfaqësi deputetat, e qoftë edhe i vetëm, e një subjekti, ai mund t'i përfaqësoj këta dhe mund të krijojë edhe komision parlamentar, mund të bëjë kërkesë. Pra i shkri, nuk ka nevojë për vota. Pra, e dua, ne kemi probleme në konceptin se si e shohim demokracinë. Ne shikojmë vetëm pushtet demokracinë. Nuk e shikojmë që është pjesë e demokracisë, shumë e rëndësishme. Opozita, apo një deputet thjesht i pavarur, që mund të jetë regulator. Pra, ta shohim një njeri, ta shohim si individ, jo si program politik vetëm, që ky njeri po, do ta çojë zërin tonë aty. Jo po aty s'ka shumë vota, s'ka shumë vota për të bërë ligje, por ka shumë vota, ka një vot, ka një zë, për të thënë qeverisë, ej, dëgjoj edhe këtë zë, dhe ky është zëri jonë. Prandaj dhe kjo që nuk ka shumë vota, nuk është gjithmonë sepse nuk është gjithmonë ideja që të bësh qeverinë vetëm ose ti marrësh votën. Jam para interesuar shumë nga unë si individ jam interesuar shumë propozitën. Sa më interesuar për qeverinë. Ato janë këtu gurshau që ndron Rama sa doj. Këtë pikë kemi pak të përbashkët sepse edhe unë mendoj se një shtet i më shumë të mirë do i vinë nga një demokraci, nga një demokraci më të mirë i vinë më shumë nga një opozitë konstruktive sesa një opozitë që ditë punoj, sepse pa një opozitë konstruktive nuk atëherë edhe unë jam i bindur vendosin me një person edhe jam i bindur me kaq sa biseduam dhe ajo butësia që rrezaton vetë si portret. Po sigur të vesh mallkastër në fjer kudo. Eton, atëherë ku ke mbaruar ti në Turqi? Po Erdogani, ç'ne ai demokraci? Ka ngjarë, si të i përgjigjë që të kësaj? Nuk e Erdogan, jo. Ajo është politik tjetër, politika që ndjekin ata. Dhe, mirë po, edhe ata kanë pasur diçka tjetër, sepse Turqia ka një histori kryengritjesh edhe grushtë e shtetit. Gjashtë grushtë e shtetit e në Austria vinë kryesisht. Përqëndrimi i pushtetit ndodhi për rjedhoj, sepse në momentin që nuk arrije një konsensus, atëre ndërhynte me njerë ushtria, apo ndërhynin generalet kanë kan tjetër ata dhe ana tjetër është kur jam në një shoqëri, qoftë edhe ku vepron gabim. Po është diçka që ne që shqiptarët nuk duhet ta kemi frikë, në fakt zgjedhjet e parakohshme edhe këtë, sepse është më mirë një të bësh zgjedhjet parakohshme sesa të vazhdosh katër vjet. Ne kemi frikë atë që kur bën grua shteti vritën qendra mira xhanë. Katër vjet skllavëri. Apo vritet gazetar. Do të thonë me humbje fondesh, me humbje kohe. Kur në fakt, okay, Kosova e zgjidhet. Ja, ajo që vjen nga Turqia për mua, dhe në qoftë se ja ka patur veprime antidemokratike, unë vi në vendin tim të them që ej, ka marrë jo të themi të bëjmë ashtu, por çfarë s'duhet bëjmë si ata. Pra edhe ajo është, po pastaj është edhe pjesja si ekonomi, si infrastrukturë, nuk është se jemi një vend të krahasohemi me ta. Je futur një kompromis. Edhe aty kanë disa gjëra, megjithëse punoj me ne shqiptarët ndonjëherë duhet të them diçka që më ka ngelur shumë në mendje, në fakt me një kompani që ka shitur macat në Shqipëri. Macat e kujt? Maca për gazra, për ajër dhe kështu. Ka ujë, ka elektrike. Më kontaktoi dhe tha shefjeta, e çuditshme, tha unë shita macat në Shqipëri, tha po më dërgojnë lekë nga Bullgaria. Dhe aty është diçka që asu nuk kam më koment. Edhe ata vetë më thanë, do mvin apo s'do mvin lekët pak në thatë. Që është mesajë këse, që njërën? Pse vini nga Bulgaria? Tani e the, thoi tamam? Po, e thashtë dhe tamam, sepse që të vi një produkt që mund të vi drejt për drejt në Shqipëri dhe të kalojnë nga një vend tjetër, më duket se çfarë ka ngjarë kjo në syrin ekonomik. Nuk i njoh personat apo nuk e di domethënë sepse kush mund ta ketë atë kompaninë atje ose cili grup interesi. Po e njëjtë gjë ndodh edhe me produkte të tjera që unë i shoh dhe nuk vinë në Shqipëri drejt për drejt, kur mund të vinë. Ju keni luksin e partive të vogla, prandaj un kam shprehur simpati hapur. Më siç ishte edhe zonja pak më para, të gjithë ata që vinë partive. Është një parti lëvizje e re, si parti Facebooku, sepse s'ka bërë takime. Po e relet ngjelet për mua, do ngjelet edhe pas 4 vjeçë e re se mos e njoh. Me sa duhet të ndihen. Por unë shikoj me shumë simpati, jo vetëm si prurje të reja, por ajo me reja është me lista të hapura. Ajo është shkalla më e lartë e demokracisë për momentin. Më e larta ka plot gjëra të tjera, po kjo është element këtu. Të paktën për zgjedhjen e një përfaqësuese, ajo është ke pretendim që mund të dalësh i pari apo ke pretendime të larta, e quan si një eksperiencë politike, si një tamam eksperiencë
por edhe identifikim, faktorizim. Të sinqert fare. Një garë tani nuk e se hihet me idenë për humbje. Gjithmonë për të fituar. Po, edhe gjithmonë për të humbur ose gjithmonë për të fituar, por që të dyja janë. Por, pa tjetër, e pres me sportivitet edhe është diçka që tani pse kundërshtarët tanë mund të jenë më të fuqishëm apo më të mëdhenj. Jo, brenda dhe konkurent. Nuk është ajo ideja që duhet të tërhiqemi. Të fuqishëm në këtë kuptim. Të fuqishëm nga ana ekonomike, të kuptohet. E, mund të fërkosh gishtet, s'ka problem. Jo, është pak refleks, të fuqishëm nga ana ekonomike. Por, besoj se kemi një mbështetje... Keni gjetë të bashkëpunim me votuesit. Kemi një bashkëpunim me votuesit, sepse ekziston një pak kënaqësi që ushqehet për vitesh. Sa një unë politikën, edhe aq eksperiencë sa kam unë, politika është karrierë. Unë shikoj tregus, ajo herë të rëzon, herë të ngre. Por në si ka që rinë ngriesh dhe shikon për para. Ke bërë mjaftë mirë që ke zgjedhur, po kur mos u përkull se rëzojsh, por gjithë mos shiko para. E të me shumë së gjithet. Dy fjalë me atë kamrën aty, përse duhet votojnë ty dhe bindjen demokratike? Shkurt, qartë, pastër. Atëre, votoni për bindjen demokratike, sepse me të vërtet do të keni një zë që do ju prezantoj dinjësisht dhe do ju përfaqësoj dinjësisht në parlament. Nuk mund të ju premtoj që do kapim qelli me dorë bashkë, por ju premtoj që do t'jeme ju në çdo hap dhe do të bëj atë që unë mundem për të arritur qofte dhe një gjë më të vogël, por që tjetë një rezultat pozitiv dhe që të sjellë një ndryshim, sepse ndryshimet e vogla, qoftë edhe për një person, do një herë sjellin ndryshime shumë të mëdha në makro. Nuk është pa jon se ju jeni trajtuar kandidatës si të burgosur. Cili është numri juaj në fletën e votimit? Bindja demokratike dhe numri jot personal. Bindja demokratike është numri 4, besoj se nuk ka nevojë ta them, dhe un jam i dyti në listën e bindjes demokratike, kështu që votoni për bindjen demokratike dhe votoni për numrin 2, Shefqeta Sambashe. Pra, 4 bindja demokratike, o këtu jam morën bashës të ne, 2, Shefqeta Sambashe. Shefqeta Sambashe. Unë djeva mirë. Ja, si kërisë unë djeva mirë, se unë jam të duti them gjithë. Shumë faleminderit, edhe unë kisha shumë emocione në fakt, dhe vazhdoj të kemë emocione. Ke një sportivitet, një thjeshtësi, që më duket nga kandidatët që ndihesh më afër me popullin. Uroj mos ta kesh bërë me diplomaci politike, po të jesh ky. Jo, absolutisht, faleminderit. Kënaqësi tash. Shumë faleminderit. Kënaqësi dhe suksese, unë i them tërve suksese, por në çdo hap që të hedhësh prapër sukses, së është eksperiencë të jenë ndë eri i shkolluar dhe me në karierë tashme. Të falenderoj sinqerisht. Të falenderoj për kontë. Falenderoj dhe ju nderuar shikues, kështë emisioni për sot të i pasadës, personajët zvëndësuar njeri tjetrit, besoj se në këto intervista kemi thënë diçka, kemi dërguar disa mesaje, në takojemi tre në javë. Do takojemi në emisionin e arshëm, pikërisht në orën 21:00. Deri atëherë, natën e mirë dhe miru papshim.